Kjo është shtëpia ku ka jetuar Maksi Çiçiku, personazhi më i përfolur i orëve të fundit. Një shtëpi e vjetër tiranëse ku 25-vjeçari Çiçiku jetonte me tatin, Njerkën dhe motrën e vogël 3-vjeçare. I rritur me një fëmijëri të vështirë, për shkak të ndarjes së prindërve të tij, Maksi pas vdekjes së tatit 3 vjet më parë shkoi të jetonte me të ëmën. Por Njerka e tij tregon se akoma dhe sot nuk i beson të gjitha ato akuzat të çuditshme drejtuar Maksit. Maksi pasi mbaroi shkollën e mesme fetare në Cerrik, u dërgua të vazhdonte studimet e larta në Arabinë Saudite. Atje ai ndoqi në universitet fetar 3-vjeçar. Pas mbarimit të shkollës, Maksi është rikthyer në Shqipëri ku për një farë kohë mbeti pa punë. Më pas, një miku i tij arab e ndihmoi të nisë një aktivitet. Për disa muajsh ai drejtonte një polici private e quajtur Simapol. Por Njerka e tij thotë se ai akoma nuk ishte arritur të ushtronte të plot aktivitetin e tij për shkak të mungesës së parave. Pas daljes nga burgu, një javë më parë, ajo mundua të qetësonte familjarët e tij se të gjitha akuzat ishin të pavërteta, duke thënë se lidhjet me Islamin janë thjesht fetare dhe se me arabët ai kishte vetëm një lidhje biznesi. Arrestimi i tij për të dytën herë kishte shtuar më tepër frikën sot tek të gjithë familjarët e tij, të cilët në pamundësi për të bërë diçka, vetëm prisin se çdo të bëhet me njeriu në tyre.